12.000 undan në turneun Shkodra Event Sport 2022. E 6 prej tëre i fitoj shkolle futbolit Pro Prishtina. Në mesin e 50 shkollave që morën pjesë në garen e organizuar nga Shoqata Rajonale e Futbolit Shkodran, Gjenerata U9 e Pro Prishtina u shpalë si ekipi me lojnë më të mirë. Nga e njëta gjenerat, futbolisti Erdi Sopjani fitoj qmimin e lojtarit më të mirë nga 1.000 lojtarë që ishin pjesë mars në Shkodra Event Sport. Unë jam dje shumë mirë, ka pas shumë talenta, shumë fami, pre atëmve talentav jam zjedhë unë më mirë. Sukses arriti edhe gjenerata U13 e Pro Prishtina që fitoj titullin kampion. Për këtë arritje, me mëritorët ishin Edvin Maksuti dhe Leon Hyseni, që fituan edhe qmime individuale. I pari u zgjodh si mesfushori më i mirë, ndërsa i dyti sulmuesi më i dalluar në turne. Unë jam shumë i lumtur se turne ka pas shumë mesfushor për shteteve tjera me kualitet edhe unë jam kanjoni për tyre. Ndina shumë mirë i lumtur në mesin e 1.000 nxënësve që jam zgjedhur sulmuesi më i mirë. Jo vetëm grup moshat U9 dhe U13 fituan çmim. Futbolistët e Pro Prishtina deri në moshën 11 vjeçare e rëmbyen çmimin si ekipi më i mirë. E këtyre sukseseve ju gëzua fort trajneri i shkollës së futbollit. Prezentohesh në një event me pjesëmarrje prej disa shteteve dhe fiton gjithatë çmime edhe individuale edhe si ekip. Pastaj jemi shpërblim me dy gjenerata si shkolla me lojën më të mirë, normal që ndihesh krenar. Kjo është era 5 me radhë që organizohet turneu rajonal i shkollave të futbollit për grup moshat e reja Shkodra Event Sport.